Muharrem Çela në fshatin Kukur të Gramshit. Një nxënës i ka prirë dorën me sopat shoku të tij teksa prisnin dru në oborin e shkollës. Për pasoj janë arrestuar drejtori dhe mësuesja kujdestare e shkollës për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Sipas policisë së Gramshit, 11 vjeçari me inicialet EG ka humbur dorën e djathtë pasi ka mbetur i plagosur me sopat nga bashkëmoshatari i tij. Pas një grindeje me styre, teksa po prisnin dru për të ngrohur klasa. Mësohet se nxënësit janë grindur me njëri tjetrin se kush do të çojë druti pari në klasë, ndërsa njëri prej tyre e ka qelluar shokun me sopat në një rëndor. Ngjarja e rëndë u shënua mëngjesin e sotëm, ndërsa sipas mjekut kirurg Qemal Zani, dora e djathtë 11 vjeçarit të plagosur ka humbur të gjitha funksionet e saj. Plaga ishte e rëndë. Fëmia nuk i mbiste fare gishtat, as nuk i shprinte, as nuk i mbiste, me dëmtim të gjitha strukturave të dorës, duke filluar që nga tendinet ose damarët që bëjnë që lvizin dorë, kockat dhe gjitha strukturat, pasi plaga kishte dalë dhe në anën tjetër. Pas ngjarjes, policia e qarkut të Elbasanit ka nisur procedim penale ndaj drejtorit të shkollës Nefail Klogjeri, 45 vjeç, dhe mësueses kujdestare D. Dyrmishi, 28 vjeç, të cilët janë arrestuar për shpërdorim detyre. 11 vjeçari është dërguar fillimisht në spitalin e Gramshit për ndihmën e parë mjekësore dhe më pas drejt spitalit ushtarak të Tiranës për një trajtim të specializuar.